Një ditë më parë, në zonën e njohur si hyrja e Durrësit, gjendej kjo shtyllë e anuar ndërtimi, duke vënë në rrezik çdo këmbësor dhe veçanërisht çdo fëmijë. Duke qenë se kjo është një nga hapësirat më të frekuentuara të qytetit bregdetar, mundësia për të regjistruar ndonjë episod me pasoja për kalimtarët ishte shumë e madhe. Por, pas kronikës informative të Adrianet, reagimi ka qenë i menjëhershëm. Para ditën e sotme, shtylla e harkuar e ndriçimit gati në rënje është hequr, duke eliminuar rrezikun që ajo përbënte për çdo këmbësor që kalonte në atë zonë. Tashmë ka mbetur vendi bosh dhe pritet zëvendësimi i saj. Por më rëndësishmja është që nuk përbën më rrezik për qytetarët.